Mirëmëngjesit, miru pafshim. E falenderojmë shumë Argnesën, e cila si çdo herë në kuadër të programit të pasdites Dita me Nena sjell momente shumë bukura nga personat jashtë, domethënë, shkon afër dhe isha për sa afër me punën e shumë personave të cilat bëjmë, ndërtoj kuptuat se kush është më kompleks, e kuptuat për trendet e fundit të flokëve, mjekrës e shumë gjëra tjera. Tash është koha për bisedën e parë në studion e pasdites. Do të flasim me një aktor ku do të mundohemi të nxjerrim edhe momentet prapa xhirimit, ato që ne nuk e shohim realisht, ato të cilat janë më interesante, por që nuk shfaqen për publikun. Këto dhe shumë të tjera bashkë me Shkëlqim Bunjakun. Mirë se ke ardhë. Faleminderit shumë që ke gjithë sot kohë me ndoa një pasdite të bukur bashkë me neve dhe me shikust. Jemë sumet po pak më ndryshe, tash edhe me zbulun dështë ato prapa skena, cilat i keni edhe jo. Mas pari, më le të përshëndes televizion e juj të mrekullueshëm, ty personalisht, stafin e juj, dhe gjithë teleshikusit që na ndjekin, edhe faleminderit për ftesën. Falim drejt edhe ty. Atërë përnisim me njëherë, thash teatrët kanë fillu me u hapë. E ke ndi mungesën këtë kohë? Unë me thonë drejten e ku ndje mungesën shumë për arsye se jem shumë pak anoj ma shumë ka teatri. Edhe pse nuk thëmë që se du filmin, po anoj ma shumë ka teatri. Shumica aktorve realisht që ndoshta marrin edhe punën shumë seriozisht e kanë si dashni teatrin. Emocionet që ti jap teatri, thonë që nuk jap asnjë. Është e vërtetë sepse është gjithçka e gjallë, edhe pse brenda kësaj gjallëse e kam quajtur është një gënjeshtër, po publiku e paguan atë bilet dhe ka qef për me gëny. Në fakt teatri nuk e lejon me qenë diçka e gjallë, për shembull e kumpani shfaqjen në Sloveni, ku e kanë futë kalin në skenë, me vërtetë, nuk e lejon, dhe mëhon, skena e donë vetë gënjeshtën. Kurse në film, është diçka tjetër. Film është ndryshe dhe ma komod. Film është ma ndryshe, në film gjithë shka lejot me u bo e gjallë, me u bo real, kurse në teatër jo. Tu dhe më thonë është ajë dalimi, është ajë bukran mes teatrit dhe mes filmit, sepse gjana që mund është mi bo në film për shambull për sëritën, disa erë, kurse në teatër publiku nuk ta falë gabimin. Jeta e një aktori në teatër është paka shumë si kur me shkel me një pejt barë, në sërdzo është pësën. Po, e cike që publiku nuk ta falë gabimin, a kemi na qa që aktor të mirë, sa që nuk e vrim, edhe na si publik aktrimin do shta diçka që jo keni gabu, po e që i kushtim e gabim, edhe ne arktojme dhe ju mundeni me këty në qatë mënyrë sa që duket si kush shfaqe teatrale. Nuk mojtë arsëm këtheve me një ngjarje, nuk mojtë pa ta të regu, së shumë interesantë të pëse e kam cek edhe në televizion e tjera, ashta e ku më bo bosë këtë ngjarje, po nuk... Hajtë të shasë, nështë ta... Tashma... Adin që thot një fjallë popële, ma që i legojnë, se mu më ka ndodhë. Apo? Mu më ka ndodhë një ngjarje e tilë, ishëm me shfaqen e identitetit në regjitë e Kastrës e Shqipit edhe dramaturg Albatros Regjaj. Unë isha me Edi Mehanë një ndërrolit kryesore, lu isha një ministët pushtetit lokal. Në atë kohë edhe ka qenë pak shfaqe shumë ndishme, ka qenë aqë ndishme sa që gjitha televizionet e botës erdhën për me gjirua shfaqe. Ka bo bujtë, dhe me thonë, Kosovë nuk matë me një shfaqe shqiptarve që vinë prej edhe Al Jazeera ka qenë, ta është imagina. Onë sepse u prek pak tema e fesë. Cili vit ka qenë kë? Ka qenë viti diku nëse zgaboj 2005, kështu diçka e tilë. Edhe e bukra është se këtu u dha në për gjithë teatrët, dhe me thonë të Kosovës, edhe ka qenë i teme ndishme ku e ka prek pak Albatrosi, e ka prek pak fenë, edhe, dhe me thonë, jo me cenu, kuptohet, po bëhet fjallë për një musliman që si alojnë grujën, dhe me thonë, shkolla pëse puna shamise, mandej e qesi në gjyqe, është një farë drama aty shumë e madhe. Zdi sot drama e mrena në dramë. Edhe, unë e kisha një rol negativ. Në gjarja më ka ndodhë në Prizren, kur njani prej aty në shikuzve e murë që ndodhë me të vërtet, e kisha një pjesë ku i mshej aktorit kërësorën, apo kuptan, edhe ajme nërti që ka ndodhë për një me, edhe më ka gjujt me kanache në skenë. Imagino, mu krejt këmisha e Coca-Cola-s me mu bo me... Vazhdoj? Po, edhe tash publiku ka menu që është pjesë e shfaqës, se se kanë ditë. Edhe unë e mora atë kanache, jo këtheva, du me thonë, gjykacit që e lujke Basilushtaku në atë ko, jo këtheva, thash, shoko gjykac, thash, këta dëshmitarë, thash, nuk janë të hishëm këto, thash, shënoj e këto, thash, si gjesti pa hishëm, thash, i tyre. Edhe, veç e gjysori ka rejt doar trokitje, se e nëzora atë skenë, sepse në fakt... Kështu që pas ke shpëtu këjtë shfaqem një fakt, se ndodhë që ndoshta edhe ato emocionet e bojnë të vetën edhe
shumica largohen nga ajo fabula e shfaqjes që po zhvillohet. Po, definitivisht po neve ndoshta na ka mësuar edhe vetë fakti që gjatë shkollimit mëson shumë sistemi Stanislavskit kur është ai muri që na me publikun, domethënë nuk e kemi raportin. Është pak a shumë si jeta bregu dhe detit, aktorë dhe publiku. Kështu që nuk e shohim ashtu. Normal, ai viti i parë studime, është ajo frika, është ajo trema, dhe nëse i halo në qjellë, zdi në qka po bërë. Si në çdo drejtim tjetër. Po, mande vjen të uthyja, nuk është diçka që e manë gjithmonë. Shkëllqim, ka pasë një jetën të anë, kur ke vendosë me shku në aktrim, në i personë, ndoshta shumë i afër të joti që të ka thonë, mësë shko në aktrim, se nuk ka kur që pja aktrim, po sot, ndoshta po e qujmë, ashtë është thonë si jëtë maj madhe, dhe ka thonë që kom gabu që të kom thonë. Po, një ndër tajën është edhe familja ime ngushtë, jo krejtë, kuftohet, s'po mi me i përfrikit, po disa më kanë thonë, jo, aktrimi, kështu, jo. Tash, po dëgjojnë lëj mua beti, kanë dëgjuhë në atkosi dhe mos, ja aktor, kështu, ja ashtu, a nuk e din që në tjera profesionë u bëjshin 100 zeza e na e hëngë shumë fajin, a bukupton? Që kjo është pak e të mërshme, pse? Nuk ka nevoj për para gjykime, o bile me ndoj që na jena profesioni jonë është i shenjë, për mu është i shenjë. Pse e thëmë këta, sepse është një diçka që ti të bëj veç me emocione, të njetën emocione, dhe jo rastësisht fundi shumicës të aktorëve dhe në përbot kanë kolaps prej zemës. Gjithë jetë në mënë emocione. Do të me respektu. Kanë botën e veçanë dynë, në cilën shumë shpesh, ndoshta edhe publiku, ose njerëzit që janë, që nuk mirën me artë, nuk është që i kuptojnë shumë. Duke kuptojnë, po. Ju shë një përtej, diçka që na... është e vërtet, është e vërtet që kjo ndodhë për shamull i shumë, disa gjanën është ta që tjetë nuk i shojnë, është ta që na ka imponu skena, jeta. Po, gjatë e kësaj kohë vite karierë, sa keni në aktrim, cilën shfaqje konsideron përveç e përmendet në vitin 2005, a e shfaqje cila e ke këthy, po cilën e konsideron si hap të madhë në karierën tonë që ti ka hapë ndoshta shumë dyrë? Unë këm lujt shumë shfaqje në fakt, nuk di cilën një cekë se këm lujt shumë shfaqje, këm lujt Pirën e Pirit, këm lujt Idiotin Dostojevskit, këm lujt shumë ku këm qenë protagonist, po shfaqjen që mëj me cekë që ka qenë shumë e sukseshme dhe që jemi knaqme me dhonë prova, o ko një, nuk e dhjo pëse kemi pas një regjisor shumë vret, Spiro Dunin, cilin e përshëndet shumë, edhe e kum pas rolin kryesor në atë shfaqje, kom shumë kujtime se e kam luajt Anton Antonovicin. Ajo ka qenë edhe provim një kohë tani e realizu me bom shfaqje. Edhe drama Nikolaj Gogol, do me thonë, revizorin, ku unë e kam luajt Anton Antonovicin, kisha rolin kryesor, edhe e bukra ka qenë se une që ato ditë para se mundoha rolit isha smut, nuk isha mirë, dhe në thani isha me grip, në atë ko pandemija s'ka qenë, po grip e sa kanë shumë, si ta shena po kështu me grip, kujna për kujna, po ikum, po, atër pandemija s'ka qenë, po thjesht, ka qenë i grip kështu i zakon shumë, edhe di që s'kam shku, dhe më thonë, dy ditën e në atë ko si më shku heq, si marë me këtë punë heq, edhe po është që tjerë ti këshim pas nda rolit, kolektimi, jo pe maron, jo pe maron, halo parë dhe gjizori, imagino. Jo, unë e këta, kanë imaginu paka shumë, kush mund që kam i lujtë. Edhe, okej, regjisori u ardhë, Spiro Duni nga Shqipria, edhe ja u ka dalë gjithë dhe roli, dëmanë. Edhe ka thonë, roli kryesor jetë në halaj hapën, nuk e kumë gjithë aktorin. Edhe unë si smut, me ndoj që ja kumë po hajrin, se, smujës, për jetë pali ja kumë po hajrin, se isha i parrum, shkova tani mas disave, pak si uqova, po isha i parrum, flok më rritë në knej, këtu jo më busi këtë pista avionave. Edhe unë e taman karakteri ati që aj e kërkojke. Momentin që më ka pa ndërë, dëmonë, që unë më hyjë në Akademinë e Artëve, veç më ka thonë, kjo është Anton Antonovici. Halo pa pas as audicionas, edhe ashtu e fitova atë rolë. Mirë, edhe pas ke pushumë, do shta ke hek pak me gripë, o së është diqka shumë erojnë edhe... Jo, tani e ku marë vetën edhe muj me thonë që ku marë shumë komplimentet maja dhe më të vërtet më bën krenarë se me marë komplimentet për një regjisori që është Spiro Duni me një biografi, na e dim shumë mirë, është është diqka shumë e bërë. A i edhe në Amerika, dhe më thonë, kam baru, më bëston të Amerikës, e kam baru për regjie, ka shumë shfaqje dhe jashtë. Që ndështë atë hepe dhe vullnet për me vazhdu të utje, pse jo. Definitivisht. E përmendit që ka ndiku shumë gripi të e marë parasysh edhe pamja fizike që ka ndryshu pak gjatë aty në ditëve që e konë smut. Ndështë sa duhet me sakrifiku një aktorën pamje fizike, kemi po që edhe shumë aktor të mëdhej botror, troangut botror, humbin shumë kilogram, shkojnë anoreksie, shumë gjana atjera për një rol. Që të aspekoj se shumë pytje me vend. Shumica për shembol nuk e akceptojnë që të senë, kërja u thamë, dhe njetë përdiqme dhe në kafe, kërja u thamë, se së përshpesher pytja mas shumë ti që më bënë macaran nga nervat, është kur thojnë, a aktron të dhe njetë përdiqme.
ose mi thoni berberit, a qethi edhe në rrugë. A thotë jo, e kom dyqanin, s'ka nevojë me qethi në rrugë. Okay. Apo kupton? Domthon, nuk ka nevojë, aktori ka vendin. Për mua ai që aktron në rrugë, ai është diletant, as amator jo. Kurse kur nëse je profesionist, ti nuk aktron në rrugë, është vendi ku aktrohet. Kështu që dallimet tash janë shumë të mëdha, apo kupton? Po thjesht një aktor duhet me ditë që edhe pse thojnë shumë poezie, proza, jeta është teatr, jeta dram na pedina këto. Po prap nuk është ajo për me aktorin rrugë, edhe është dallim i madh sepse një aktor, domethënë, që aktron në teatr, ta thash është shumë a, e ka më të, si më thon, është më real, është më gjithçka e gjallë, edhe nuk është një jetë as në film. Edhe normal që nuk bën ti me nënçmu dençat mos, më thon ti, a jeti si në rrugë. Po, e kjo është mirë, shumë e mirë që u sqaru, realisht se ndoshta dhe shumë aktor privohen jetën e përditshme tu e marë parasysh profesionin, tani e mande i lindin dyshime, ta mundet me qenë realisht gjatë bisedës që po folë, si do mos në moshën e rinis, po flasë kështu ato të hershme cilat janë ato dyshime që munden me qenë si në shoqëri, si në lidhje, si gjithkon. Je privutin këtë rast të dikon? Për çka fjala? Që kanë dyshuar ndoshta, je pse është u aktru tash edhe çështë të fortë. Shumë herë, unë ta thash shumë herë ka ndodhur, jo vetëm mua, edhe kolegëve të mi. Është shumë sen i ulët. Është një ta mora shembull berberin, është ta mora shembull banal. Po. Ose një auto mekanikut që rregullon makina, mi thon, a rregullon ti makina në rrugë? Në autostradë. Në autostradë aty, apo dhe është. Nuk e di, pak më duket shumë e varfër si tem. Po, kur jemi te teatrot, ajo që ka ngjall bujë edhe në komunitetin artistik edhe në Kosovë edhe në Shqipëri edhe në Tiranë, qytetare ka qenë edhe teatri në Tiranë i cili gjatë pandemisë u rënë. Cili ka qenë qëndrimi yt? Ka qenë kundër. Ki përvoja... Unë e kumbo dhe dy shkrimet pak të më për këta, edhe me të bërtet kam bo bujë në Tiranë, dy shkrimet e mija. E thëmë pa modesti, kam bo bujë shumë të madhe. Adin kanë shku deri që aty sa i kanë shku në edhe rion velis në zyre. Po se nuk e kam atë problem. Unë e jam një tip, pa ka shumë edhe ashtu më quajnë artisti rebel, për arsye se luftoj pa drejtësi. Unë nuk mujnë me patë pa drejtë. Ku shumë për shumë, këj venë është shumë i pa drejtë. Edhe ku më thonë, këj venë, ja du të më boj, ja s'ka ma. Dutë, nëse jo me mu me dikon tjetër. Ama nuk do të na me heshtë, nuk do të na me pa drejtësi, nuk do me pa. Pse më konë pra, më konë në falde, kunder teatrit më rëzur. Jo pse ju më lidhën me objektin, edhe pse kam shumë kujtime, se kam luajtur në teatr. Domethënë ke përvojë. E njoh çdo cep të atij teatri. Mu ka dhënë shpirtin se e njoh çdo cep. Problemi pse kam qenë kundër është se për shkak gjonave që u fol gjithkohon që ata po doin mi bojë kulla, jo bile u flet kem disa vende që as nuk ka teatr hiç, por qendër tregtare, brenda një qendrës kam u vendosur në teatr. Kam mjalshu oligark vetë, çka po ditëm, asë nuk kam shumë shoqni në Tiranë, edhe më kanë tregu, do më thonë, gjithmonë çka është ka ndodhë atje, e kum prek nga afer, së dhe kum jetu pak në Tiranë, ku, me një projekt. Edhe kum prek nga afer, edhe di, unë im kohën këndër, jo pësi jëmë lidhë në objektin, unë jëmë nashtë apë isha kohën pro shembjës, si kur të këshin ndërtu me të vërtet një të atë, që është duhet. Po jo, ti po ndërtën aty kula, edhe abden, nuk është... E tha që një gjithë të cepta ati teatri, ka pas mundësi si pas jush, gjithë mundësi pas jush që ai teatr me ure në vuqë, qa që mirë, sa që me i plëcu kushtet i kritë komunitetit artistik? O shkot që ka të mund, e ka thonë Europa Nostra. Europa Nostra e ka thonë që ai teatr mund të më vo. Këta ka thonë njësë mund të më vo. Mon, e plus, nuk po kërkom pare. Imagino, nuk ka kërku të hola. Thjesht me bugjetin e vetë, do më thonë, edhe ka dosh me renovu edhe me bo. Kështu që urojmë tjetë të bile një teatr, sepse ashtu janë fjallë... Uroj, inshallah. Inshallah, po unë jem shumë, nuk e di, jem shumë pesimist në këtë parpune. Skeptik, ndoshtë në këtë punë. Të dalim pak të kë shpirti rebeli një artisti, cikeve që e konsideron vetën edhe rritit konsideron si shpirt rebel. Qfar bë një shpirt rebel ose realisht kur haset edhe balafaqohet me një pandemi si që është kjo globale, që ka bo një shpirt rebel gjatë kësaj kuaj? Një shpirt rebel ka dalë në shesh, e ka marrë një pjatë thotë me lukë, edhe ja ka vënë maskën pjatës. Edhe disa kukla ka qenë një lepër, një arush, edhe një kali. Kush e ka kuptu, mesajë. Edhe ke pas... Kanë marrë policia në pytje, po shumë thjesht, në është gjithë kërë në botë artistat i bojnë revolucionet. Edhe matë mdoja, jo unë me një vepër me një arush, që i pëngoj, dikujna. Ju s'kam qenë vetë me maskë. Po, ju mundu gjithmonë për mes veprave me shfaqet,
mbledhjen tim ose diçka që e shoh që është e padrejtë. I mundu me një vepër, me një diçka, i mundu të ankohen, edhe pse unë nuk kam qëndruar shumë herë këtej, unë edhe jashtë vendit kam pas projekte shumë të mëdha. Edhe ju mundu me atë mënyrën tim, edhe pse ndoshta shumë kanë thonë pse. Pse mo, pse veç ti boll mo, nuk bën se nuk luftohet në armatet tonë. Si janë shumë. Se me kohën 2-3 thot njerë. Dyshimi fillon nga vetja, thonjë. Po, definitivisht, janë shumë, po unë nuk e kam problem. Nuk e kam problem. Kemi vazhdu, mirë që kemi një që se shkyrë të rëtë. Definitivisht, kom e vazhdu edhe, kom thonë, ja, kom e bokë, edhe anja zbo. Spo du me hi politika, po po ta thëmë sinqeresht. Normal, kushtet edhe këto tjera që i kanë. A di pse e thëmë këto? Pe thëmë për erë parë në televizion të ujnë, se kom thonë asë një intervjist. Arsyja pse e bëj këto, se ma boni një shok bile pyjtë në tha, qësë po frigosh, që ta dim me të bodhe, do me tjera, ma të shpinës. Arsyja pse e bëj këto, e bëj për shpirtin e bekim për mirë. E bëj për amanetin e Leze Qenës, edhe për amanetin e Ademi Golovcit. Për këta tre e bëj. Jo, hape disa tema... Edhe për disa tjera, për disa tjera që shumë arëm qena e... E përsu në s'kom pas rastin Abdurrahman Shalin me njohë personalisht, po për shpirtat e ty në cilt, kom një barë pengjësh më duke që e kom misupe. Nështë ta su më takon më unë, nështë ta ma i voglin Kosovë. Po e kom një barë ty në që mu më djekjen edhe në ndër. Edhe une, zonat e ty në, shpirtat e ty në mu nuk më lojnë atë. Nuk më lojnë me... Spëdis të them, nuk më lojnë me heshtë, nuk më i me heshtë. Po, përmende... Se shumë padrejtësi ju kam bo, edhe aty në. I përmende pikrisht ikonat që tash njihën edhe... Sigurisht që i kemi atë fjallën që me njëherë pas vdekjes, gjithë bëhen të mirë edhe... Oshtë të vërtet njerë. ...gjithë respektohen. Si ke pati realisht gjatë asaj kohër si janë respektu si aktor, ndoshta edhe vendet ndryshme dhe vendet ndryshme, kur ka pas shumë organizime tila, sa ka pas hapsir aktorët e rangu tila me qenë ndoshta aty ku i ka lip vene? Nëse në veti mu sa janë respektu, aktor që unë i kom njoftë dhe kom pas fatin me Lumeta, që është Leze Qena dhe Ademi Kodohën, cilin e kom dasht jashtë masës, se kom shumë sene me atë njeri, shumë se kur jeton 6 orë me dikon, ti edin vete, bën këtë punë studio me stafin, ti familiarizohesh ma ta njerës. 6 orë ti din sekrete, din sene, din... Plët sene din, apo këpëtëm, tyne. Edhe është interesant, une ku mdo shumë kome këta dy. Biledin edhe kolegë tjerë shumë herë më kanë thonë, adin, hajde pak redhe me neva, adin. Së më vishë ma ta dy, se më interesishin eksperiencët të jetës, sene edhe, me thonë drejtën jo, është merus edhe është mjerim, që të na nuk respektohen. Të na, jo veç aktorët, gjdo profesionist, qka do qofti, gjdo fushri, gjdo lamije, respektohet vetëm pas vdekis. Edhe ata është një respekt, mi me thonë, i zymët. Për mu është shumë i zymët. është veç një loj parade, që dalin me tregu vetë vetën se kush janë, që na sa e dojë martin. Që me kuon edhe zbejet edhe kjo. Po, edhe kjo zbejet, për shemë, luna zbeje e vrej. Ashtë atjertë nuk e vrejnë publiku, thujnë, unë sa mirë kjo dalë, kjo lamë politikani, sa që jashojnë edhe lullet, se qëfarë në loj lullet që i ka qu të varri. Po ka dhe ma keqë, që nuk i qujnë lullet eqë. E si interesant fare që ka egzistu dikur. Bon, kjo është me rusë të na. Kjo mu më dhe më shpirti, pse? Pse na nuk o mundu mi abo një diqka shumë të madha ademi sa ishte gjallë? Pse? Qëka ka meritu diqka ma shumë, që ndoshta e ka imë dhe posë personalisht ti me gjitha autoritetit edhe institucionet të kasi që duhet me kanë ose me qëfar brengë e me ndonë ti që ka shku Ademi Golovci? Ademi Golovci për mu është pjedestali i aktorin në Kosovë. Është pjedestali, nuk ka kur shkon ma lartë. Për mu është, unë e bile e kom një shkrim ku e kom krasu me Abdurrahman Shalin, e kom shti me gjitha ta, me Katarina Josipin. Me gjithë e ku më futë, do më thonë, në një grupë, se ata kanë qenë familje, maj me gjeva qenën kanë e gjithë kohën, me ka pasë dhe shok, përveç që kanë qenë kolegë. Po Ademi është, Ademi ka shku me shumë marake, jo një, me shumë. Disa unë i di, po nuk më i një thonë televizion. E di që në është ta ko me vdek me tu, e di që në është ta nuk është mirë që po thëmë tani, po jënë shumë. Njëmë shumë. Mirë, na i fjallë që ndoshta kam e të shëqru gjatë gjithë jetës i këshilë prej artistëve, si shka që e në Ademi, Lezja e shumë. Prej Ademit edhe Lezës ku më posë shumë, njëtë pikë, ta thëmë drejtë, njëtë pikë, që nuk u mujtë me realizu dhe nuk mujtëm se qashtu u kryu rëthana unë i zonë në projekt gjithëmi, aje ta një filloj ish pa qef, e këna posë me bu një cover, dhe me thonë kongë të muharëm qenës.
se në sfond i kënoj shumë, domethënë gjatë serialit kur isha te Çako Shpia, i kënoj shumë mas i kënoj shumë këngët e Muharrem Qenës. Edhe u habit që gjithmonë ma bëj këtë ku pe din ti. Ti ku shumë i ri këtu këngët e ti. Unë kum knu kur im kon eri. Çu shpe din ti? E kënoj shumë këngën Mallëngjimi, Lam tu mir, plot këngë Muharrem Qenës. E tha djali jam, tha, dush me mgu, tha me bo një cover bashkë. Tha shpo leze me klasi matë madhe. Kjo dhe me thonë është një sen që mu mjetë për të njetën që kanë me mjetë sytë qelë për këtë sen. Që su realizu. Që keni pas një projekt që ndoshta kam bejtë gjithë rukë, po... për qef, ju që na kishë bo ma atë sen shumë në diçkat madhe. As, nuk kena pas nevoj me bo fama, me bo gjurma, që shenë, po mene i... Së di shumë e lidhë. Në atë kuptimin... Te na që shtoj me po, vezë. Me vezë. Jo, së konë taj, nuk është taj. Nuk u konë ajo. Thjesht u konë për shpirë tonë, me bo për të pikë qefit, veç. Ajo ka qenë. Ma demin kom disa tjera, po njëra ndërto është që më kalonë për shpipje shumë, së unë edhe mere me shkrimi, edhe ja lidzova një poezi të emën, dhe psa demi shumë herë, kur ja ka lidzu dikush një shkrema një diqka, gjithmonë ka thonë, i gala hile, mësë më shërdoj, që ka pas ato adhen, u konë pak, kështu, po i ka pos hile, dhe, e ka thonë shumë bugur. Mënyrën që ta ka thonë, edhe me të ofendu në e sen, ti u dopë një thonë falimderi. Ta ka thonë mënyrë artistike shumë bugur. Edhe ja pa ta dhoni shkremën edhe, nuk i di u konë qatë ditë, nuk u konë fërë disponim të mirë. Edhe ja pa ta dhoni shkremë e lezu, thash, këqyre si shkrim që apë me ndonë edhe, qaqë shumë i ka pëlqy që, besëm, jo pse ku mbonë, është kesh me fol njeri për vetën e vetë. Po besëm në zëtë, qaqë shumë i ka pëlqy, që tha du të me marë tha në emision ko me recitu këtë poezi. Edhe poezia për çka ka fol? Tash më si thaj që mirë është me shkrimë, për çka ka po, cila u ka ngjarja e poezisë që i ka pëlqyer shumë? Ngjarja e poezisë nuk ka pas të bëjë me politikën. Okej. Okay. Nuk ka pas të bëjë me diçka me, ose kom për Kosovën, për Shqipërinë, kom poezi. Ama nuk ka pas të bëjë që më thon, edhe pse ai ka pas ndjenjat e atë dashurisë shumë të mëdha. Ato nuk ka njeri që ma hek se e di e kum njof nga afër. Po është një ndër patriot më të madh që e kam njoftë. E kemi pa edhe vitet e fundit ka qenë po, në kuvendin e Kosovës ku po, ka u mundu me u kontribu edhe për mend. Definitivisht. Edhe e maj menun e kur ma boni tha, hajtë se tha, kom e recitu, tha këta se është ta për dashni, tha, po më kujtën në diqka. Është një poezi, dhe më thonë, për dashuri, që e pa ta shkru ma herët, unë e po zhja dhash, zdi që amu të këtë është rastishë ndu në arkiv, thë non, sa shatë e më këtëre, sa e këtë më folë për një skenar që ka shkru, tani, u lidhën gjanat. Dhe që me kom përjetu shumë rëndë, në vdekin e ti e kom marën shumë... Se dhe më këtë kohë që ka qenë ndërshta... Se di mu më ka thyrë shumë shpirtnisht. Mu më ka thyrë, nuk e di me më pas... Dikush i familjes me më pas shku, nuk e di a e kisha ndje... Zdi kom... Se kuptushme, kur ka lënë shumë morë me një personë po, dhe ndërshta... Po, edhe pse kur më ka ngushlu njerëzit në për rjetë sociale, më ka ngushlu, më bëshin, hajtë që që ma di mosha, e ka pas moshën. Shumë pengëjke kjo fjallë amvrajke. Na pedim që e ka pas moshën, se une nuk jam qaq budal mësë me ditë. Që e ka pas ai moshën, po nuk ka mosh, ti nuk mundsh me ditë për ashtu kurse, është nuk janë këtu punë dorë tona. E që e bukra artistëve dhe krijt aty që kontribuojnë fushën e kulturës është që gjithmonë do të mbesin në historinë dhe sa do që të kalon koha, si të shuajmë ndoshta një film ose shumë skenare që i ka shkruar edhe Adem Mikullovci, gjithmonë do të na kujtohen, urojmë që të mos nuk zbehet edhe në gjeneratat e ardhshme, po do të kemë vendin ashtu si që meritojnë. E përmendet që je marrë mirësh me shkrime, ki poezi, po vetë ke sfidu vetën me shkru ndoshta me pas një skenar tani ose diçka? Po, para se më veç kujtoje që të ta që apë ma thu se më së të harroj, se ja ku më njës pak memoria, po pa për harroj senet. Me shkrimi ju marrë shumë mëti, do me thonë, po nuk është ashtë që kam shkru si kur tash që shkruj, se trune e volën, nuk është i njëjtë se me shkruan një shkrim 2000-ën si me shkruan një shkrim 2020-ën. Rrethana që ngrit ndryshe. Po bravo. Çka ka ndodhur? Unë kam shkruar, po unë bën shumë unik krenar që ku marr pjesë në festivale dhe ndërkombëtare me shkrime. Edhe njëri ndër ata që ja vlen mundësi është i Ajvesit. Domethënë International Watercolor Association që e kanë bërë me këta artistat më të mëdhenj botë watercolorit, i cili është domethënë themelusi i saj, Atanu Dogan, një turko-kanadez. Edhe imagjino, poezia ka bërë shumë bum në mesin e aty në shtetet, ka marrë pjesë Meksika, India, gjitha, dhe mu ka përkthy në gjuhën angleze, kuptohet. E bukur është se gjeografia më ka një punë këtë poezi. So, do është tema o konë me shkru diqka për watercolorin, dhe më thonë për ngjyrat e ujit. Po. Edhe shumica poezive në konë tash se cili ka shkru në atë vetën e vetë për një dashuri. Unë e kumë gjithë një temë shumë interesante se toka po thotë, po ndodhë ngroja globale. Ata që po i jepin
dritë, do më thonë, që po jepin jetë tokës, i një jo me ngjyrat e ujit. Edhe i ku marë si cilin shtetë, ja ku më përmen ka një tempull të shendë. Mm-hmm. Ma, kërë e ku më përmen Meksikën, e ku më përmen edhe tempullin e Aztekut, po. Që e kanë shendë. Kërë e kam përmen Seulin, i ku më përmen varët e San Gjenginit. Ma, i ku më futën, për herë parë, geografia më ka një pun, i ku më shtit gjitha, dhe më thonë, me një, edhe artistat e Tiranës që e përfaqësojnë IVS-in në ngjyrat e ujit, ja ku më përmen ujin e Lanës, dhe më thonë, edhe malit e Dajtit në Tiranë. Ja ku më përmen, që ja ku më lidh me poezinë. Pastaj ka pas edhe sene e tjera, dhe më thonë, edhe Isfahani me Iran e ku më përmen, si ku më gjithë ata që jenë matë fortit, ja ku më përmen venet. Edhe me tregu drejtë në Sicilion habit, adin kanë thonë që është e mundur, adin këmi ditë gjithë të venet tonat, adin. Po une, për herë parë, tash më ka hinë punë geografia. S'kisha besu që geografia më hinë punë në poezi. Po veç, mirë se, realisht një me kur jemi pak të rinë mund gjithojnë që apëna vinë matematika, që apëna vinë geografia, jo, gjith, e kur nuk e dim. Se... Që une kur, në geografia më konë shumë i mirë, është interesant, në shkollë edhe për herë parë, ku më thonë, eventualisht mund me më dashtë për para, ku më thonë me nëjë kuiz. A në shkoj nëjë kuiz, më bjenë, ama nuk e kum prit që më poezi më vynë bash tema për cilën unë kam shkruar. Dhe si do të mos i ke mahnit krita tonë. Definitivisht shumica e shteteve janë marrë shumë këtë poezi, më kanë dhënë pikë Bielorusia, çka është dia më e madhe. Më kanë dhënë pikë që Rusia janë për letërsinë e dim kush. Po. Ashtu të tamam që nuk pret kur gjë vetë në realitet. Definitivisht po më kanë dhënë pikë, më këtu e kanë treguar veten. Jo kur un pyetja arti ata janë tash na mujmi pas. Kritik më të mëdha është ashtu. Po janë shumë ne e dim letërsia ruse, kultura aty është. Më ka diskutim. Po. Gjatë bisedës se përmendi edhe që ka shpia, ke shikus të njohen me uniformen shumë të mirë, dhe je kanë shumë i pranu shumë për shikus, realisht. Është prej akë që ka përfundu, ke që i në kontrat ashtu, apo je tërhjek shko aku i angazhimeve tjera? Jo, unë kam lujtë dy sezonën të që ka shpia. Uh-huh. Këm pas një rol, dhe me thonë, në fakt një rol. Po të një rol që këm pas 5-6 role, po. Se veç mu ka ndru uniforma. Miru kona ju, kone serial shumë i mirë, u bazun si të komin britanez. Gjithmonë duke falënderu Nasser Afunën, cilin e përshëndes, edhe producent, edhe aktor, që i në rolin e Jack Sedrës. Do me thonë, unë kam qenë dy sezona aty, edhe thjesht jom një mirë, për në me aty jena konë dyqyrë si një familje dhe o konë, kom shumë, do me thonë, edhe kujtime edhe aty. Po. On, si, ti, gjitha projekt ku shkona, e ke po, i merë, mes, i ki me veti, do me thonë, kujtimet janë gjithmonë të ndjekin, edhe kur ti kryesh shoqënin e re, njerëz të ri, dyqysh një është si familiarizu me ta, thu, hej, po së është e mundun, unë këta njerëz i ku mjoftë edhe maherët, a vëdhe, thu, qysh është e mundun, unë e sot pinjo, po vetë gjirimi ta mundësën, onë për mas grimit, del, pin kafe, polk me... Ula televizionit është e tijë. Bravo, ti edhe në vetë, nuk kam qa me të regu se edhe në vetë. Edhe qa ko shpia e ka pas, i ka pas vetat, ku mjoftë shumë njerëz aty, sinqerisht po. Ku mjoftë shumë njerëz që unë arë, se zakonisht ju ndruë dhe aktorët kanë arë tjerë. Po une, arsyeja pse së doshta me dalë të tema ku e përfundova, thash që arsyeja pse unë e kum hekat projekt, dhe me thonë e kum lënën se ke një sezon, dhe me thonë, kur ke vera, sezona e verës, dhe me thonë, pushimi, dhe janë nisën mu paksu numërat e aktorve për shkak edhe bugjetit, se su miratu bugjeti i RTK-s. Edhe unë atë ko, doshti zoti, shumë interesant, të njitë në ko, mu po merë në telefon produksioni Koçi Production me një produksion britanez. Okay. Mon filmi më bo Shqipnia me Britaninë e Madhe. Edhe kishin lyp ata aktore, kishin lyp një sërë me gjithë komandant antenën. Kërkun së të ne kishin gjithë edhe në panë mu të dushmarë me lujtë. Okej, okay, edhe vazhdova unë gjirimet me ata, mu dashtë me lanë mandej me vazhdo. Pra ki pas rolin e një sërbi? Po. Ka qenë e vështirë, ndoshta me hinë rolin e një sërbi? Ka qenë shumë e vështirë, së është diçka që ti nuk dënë me bo edhe e bënë nuk i qarë si aktor. Nuk kem kundër pse e këmbo. Po, normal. Se këtu medjat edhe po gjam kanë, jo, ko gjem kanë sulmu me këta, adhim se e ke pranua atë rëllë, po nuk e kam dëmtu Kosovën, ku gjem. Se mas pari nuk bëhet fjallë për luftë në Kosovë. Po. Ajo është një luftë në Balkanë, po nuk cekë këtë luftë në Kosovë. Kemi shumë aktorë të majtë, cilët e kanë lujtë rolin e një sërbë realit. E ki profesorin të Enver Petrovci. Enver Petrovci është një marë e pityrën që ka... Cili ajo është krenar të njëtën për arsuje se një sërbë, nuk ka mujtë me lujtë sa Lazarin, aja ka lujtë. E vërtit. Ma në është të një diska... Po veç të na i marim të gjanë a kështu, nuk e akceptoj, edhe pse nuk e kam dëmtu shtetin të më kërgjë. U bo fjallë për trupat britaneze, dhe më thonë vinë mi si paqruajtë. Këm thonë, kry projekti krejtë? Ka kry projekti, ka marë 9.000 ndërkomtari. 9.000 ndërkomtari. Matë mdhajat, pe Montreal, Wolf Film Festival, deri të Kalkuta në Indi, në Napoli, në 9.000 ndërkomtari, në Arizona State, me regjisor Fatmir Koçin, cilin shumë e përshëndes. Edhe i falenderoj shumë që ma ka besu këtë rol. Mu,
dhe ka pas aktor shumë të mëdhej, producent ka qenë Mike Dunn, dhe skenarist ka qenë Jonathan Pryce. E pse kaq pak neve na servohen si shikues ndoshta edhe si publik, filmat cilat shpërblehen aktorët shqiptarë cilat shpërblehen me shumë çmime ndërkombëtare realisht. Ne këtë çka kemi është himeni ve faqe i shojmë do filma, po jo ata që shpërblehen aktorë shqiptarë. Kushtë më marë tani me personajët tjera ditore? Personajët e... Dhe më thonë, se kemë që u shpërblehme në çmime ndërkombëtare, po, edhe ndoshtë kujtë në shumica publikut nuk është që ju ka servu kjo po, kjo film. Po, e vërtet është. Kujtë interesant që Shkëlqim Bunjaku, një aktor i Kosovës, me filmin Elvis Voxoni ka marë në çmime ndërkombëtare. Kujna interesant kjo? Inshallah shumë sa më shpejt e kemi, ndoshta një listë filmave ku mujna edhe me i pa krejt, po, me u njoftu, po, me krejt punën po, aktorve, unë nuk ndalna. Unë e kom një sen të mirë që unë nuk ndalna, ka aktor fenomenal Kosova. Në dëgjëm u ka shumë talentu, edhe Shqipnia. Se unë tash i njoft dy parë, dëmonë, se edhe atje kum... A kemi dalem që të në, si... Nuk mujnë me bo dalem, ata tash pak jenë të ikë, si ta them. Jenë ka ma shumë ka kinematografia italiane, di që po, ka ma shumë? Po, është e vërtet, po jenë ma shumë ka kinematografia italiane, po edhe jenë pak ma, tash kovët fundit e ka njësë mi i ka ti patetizmit. Se kam pasat patetizmit edhe në filmat këndimin, ju po. Që ata dojnë, se shumica ato jenë këta qështujen, këta jenë patetik edhe këndojnë, jo, zanore dhe më thonë, ja mundësojnë, se Toska ta mundësën, edhe italisht ja ka shumë zanore. Po. Nuk është njëjtë si me thonë tash une për shembull heshtje, si me thonë silencio. Apo po është ka zanore aty ta mundson me kënu. E që aty pak jenë tuj ik aktorët e teatrit të Shqipnisë. Unë kam shumë shok aty. Edhe kam shumë njerëz që kam luajtur me ta dhe besojmë janë shumë mirë. Po. Bile disa që janë fenomenal, unë mendoj me bashkëpunu me ta. Kalibri shumë të madh. Po. Që janë aktorë cilët duhet vlerësuar realisht. Tash çka kemi nga shkëlqimi këtë kohë? Kina i projekt diçka që jetu punu? Tash që kem të folë ma herët filmive që u dhonë, Elvis Voxon. Okay. U dhonë në krejt kinemat e botës, që është shumë e rëndësi për mu. Producentat e huj, dhe më thonë, për festivali, i kam anë në shmime, kanë lypë kush është roli jem, kush është ty aktor, më kanë kërku, më kanë gjetë, kumë pas oferta, po tash radhë pandemija pak na stopoj. Pak si në heshtje. Po, bile vlenë mu për me, Një ofertë që ashti që e kum pas për një reklam është italiane, është e produkteve të qumshtit. E kum pas me lu një plak bashkë në fushat e Toskanës. Edhe ka qenë shumë me njërë, ajo maron edhe pudinke kështu sa në tjera. Qa ka produkte me qumsht, me djathme, është firma Chiesa. Në Itali është shumë e njërë, ma dhe botështë është e njërë. E kumë pas aty një oferë, dhe më thonë, po nuk u bo për mes jetë mirit shokut tim, cilë një parë ndërëj shumë, a është i Shqipëris për jeton e Milano. Okej. Edhe... Su bo se pandemija, kumë pas edhe projekte tjera filmike, se kjo rol mi ka qelë shumë rrë. Êshtë interesant, se edhe në pandemi shfrytëzohet për ndoshta shkrimet shumë ta e futini në atë botën që na veç duhet mi u mikëshyrë se qka po bëni ju, se realisht nuk rëni asë njëherë. E keni ato momente cilat duhet mi u lonë vetë edhe veç kur e shema asë një kohë po lindë projekti. Po unë e shfrytëzoj shumë, është e vërtet unë e shfrytëzoj shumë. Këtuve që ceka që qka ishte, për tash nëse më pytë, tash kaloj pandemija, tash nuk. Në fakt, halojnë në pandemi, po du me thonë që në ka bo tash rutinë dhe përna do këtë që ka kalu. Se ki drejt, halo s'ka kalu. Pak në ka, jo mu personalisht, po të gjithë dhe mendoj, në ka stopu pak pandemija, në ka marë në qafë një fjallë. E në këtë ku, është diçka globale, s'kem që më bo. Sigurisht që je hi, i ke pa shumë filma, a je person që... Po, ledzoj shumë. Ledzoj shumë. Ledzoj shumë, këqyri filma, po se do mos ledzoj shumë. Ledzoj shumë edhe i marrë me... Qfar zhonri ki qatë me ledzu shumë? Pëlqenë, po mdogët për të pëlqenë ato misterje që... Ledzoj po, ledzoj edhe drama shumë, ledzoj ato që më ngaspojnë imaginatën. Për shemë, tash libri fundi që ja kom njës me ledzu është Gjuetari Balonave. O, sa i bukur është. Është një prej e vepër. Bash pas ke hy... Bestseller është. A je ka fundja? Jo, jëmë ka halo ka fillimi. është bestseller. Ka shokë këmë fillema, të fëmiria. Fiks. Mirë, vazhdoj e mësele. Po. Se është shumë fillimi. Edhe, dhe më thone, këmë ledzu dhe kalorë si mbidet, jetën e Kadri Roshi, që ka shuit miku e në Petrit Ruka, që është një regjisor shumë i madhë, shkrimtari madhë, shqiptari, të pelenës, në origin, qëta shpritet me të thonë drejten, bashkë i hina një ditë poezive, të ashtë i këqyri, su kumë shkru në stokë dhe kurse kumë ditë sa i komë. Ty shpënda një aty, ma shumë i ka shpënda njerë se une, besëm.
Edhe hinja thashti shosaj kom, besom dolen diku një 300 dolen veç poezi për 3 libra. A unë gjithë mund të e pas frikën të thonë, hej, halas si kom 100. Mirë, të rreth ju t'i ngush dhe me thonë për ditlindje, për aset veçan t'aj pas ka një poezi kështu si dhurat. Po, ju bëj dhurata zakonisht me ndonjë një aforizm ose në diçka. Po tash edhe aforizma shkuj shumë. Edhe mu kam bo diku një 400 aforizma, 300 poezi në zdi që ka bëj, se më nësha njerë mi bashku me bo librin në dësh, adin. Po e zbërrej këtë sekret anë këtë në këtë emision. E bëjsham me bo librin tash botimin e librit mure të kom. Besej nëse dhar zotit ta realizoj, ta mbaroj këtë vit, edhe me nësha me bo, dhe me thonë, për gjyst. Me i bo gjyst faqe me qenë aforizma, gjyst poezi. Kështë që mirë, pash me nga të mu dhe lecuse. Po dhe me nga të mu interesant. Me kalu në për... Dhe që faqe a mundo me mure atë, nëse libri që uhet muret. Po jo për këta, ka arsye tjera. Po libra, kështë është diçka që atë nga të mën imaginuatën, është e njëjtë edhe për filma? Po, është e njëjtë edhe për filma. Ta të regoj një rast, për shemë, dhune, këm pa një film, vla jem, zakonisht, a i shef shumë filma, ma shumë zonë. Pa i shef qëfar do filmi. Këto të dhimi, unë nuk shumë, film s'ma nga s'ma një imaginatë në nërinali. Edhe këm pa për shemë, ka ndodhë shumë filma që ju në danë edhe unë e këm nëllë, e këm fikë. Edhe s'ko mujten me... Pa, ta shumë s'po du mi dhanë kritikë regjisorve u Levodianë. Po që është eshies, edhe për shumë, ka po vla, lejës unë kështu e këshqyrë, okej, ti këshqyrë, unë si këshqyrë. Pësës, s'mo nga s'mo një imaginatë. Së është gjithka, do më thamë mirë, a gjithë që është e pistashme për të një tangacionë? Ishtë një njeri, ishtë një person, vrajke fmitë në shkollë, i vrajke pikullës në artë me snajperë ki vrajke fmitë, e murë gjyë, gjipse i ke vratë fmitë, dhe për qefë, asë nuk ka tek mi vratë fmitë. Edhe mua i finë nuk më nga s'ma një imaginatën. Nëse a i kishë me thonë, i kun vratë a fmitë, se kërim koni rim, kanë qunë luftë në Vietnam, me zërë, atër unë e shakë shuj filmin. Se më kishti... Dhe më thonë, këtu është pak edhe kritika të skenariste, më varë se që përshka për... Nuk e di, po unë e shohë qështu, unë e shohë pej dioptris, pianës dioptris tem. Normal që një të në kukë edhe shumë aktorët preferumë që jënë të kalibrit nërkomtar. Nuk ka diskutim. Dhe do shta afrimëzo është të nëjnjë. Me thonë, drejten, ta shumica presin e thonë Al Pacino dhe Robertin, jo është një që e du ma shumë se këta. Hajde. Është Danny Day-Lewis. Okej. Më pëlqenë shumë se është i vetë një aktor, menoj në është ta botrisht i njohër, i cili nuk merë rol dhe 5 vjetë. Sa e studion rolin. Do më dojnë ti, më basë edhe të punës edhe vendimeve tina, të pëlqenë juve që është një film. Po, edhe unë pa ka shumë mundona me kopiu, me ndjek. Po pa ka shumë qaj sistem, unë e hinë në mesin në qatë program, qatë i aktorit. Nuk tash më s'kish kuptohë me krasu unë vetë me Danny Day-Lewis. Normal. Po përdu më onë që qaj sistem më pëlqenë shumë edhe unë e praktikojnë në Kosovë që sistem. Po. Kur marim për filma. Pse se më pëlqenë sistemi ti shumë, sepse aj, kër e ka lujtë filmin Gangsta of New York, nëse të kujtohet, u shku të një tip në, më falë, në New York, cilit i ka thonë përdu me punu kasat. Dhe i ka thonë, që ishtë jama një autograf, ti aktori një orë, dhe jo. Lem të aktori një orë dume, veç mos me mpa dikun publiku, ati në poshtë për drëmë, se po dume, se kom pjesën ku prej, gri, dhe më thonë, po dume me ushtru. Dhe ka punu kasat. Po. Një aktori tipi tilë. Dhe më thonë, aje studion rolin, aje nuk e merë rolin, si kur të na në Kosovë, dalin, ka fiqa, hej, po, Allah, qëtu e kom rolin. Një zërë e kena qëtë rolin. Po, qëtu e kom qëtu, aje në super e lujin e që, qëtu e kom dhe një qikë të halës, apë merë, aje, po, okej. Kjo ndodhë në Balkan, një visht, mështë të që i visht Kosovën, kjo ndodhë në Balkan. Mon, kurse në përëndim është diqka tjetër edhe ata punojnë qatë mënyrë që aje studion rolin. Paramendo grujzve të filmi prezidentit, Lincolnit, imagino, do me thonë grujzve, e ka shti grujnë vetë, njëtë përdeshme, i ka thonë dushme më thirë, Mr. President, jo në amën, thotë se e kom rolin e prezidentit. Edhe gruja vetë u dosh me thirë Danny Day-Lewis, Mr. President, edhe njëtë. Për shkak aj me përvecu rolën. Po, shkëllqem, sa shumë gjona kena që apën folë, si do mësë mbutën e artit, po sa keqë që minuta jenë shumë të limitum. Po, përdu, për një aktorin si që një jo, përdu një porësi për gjitha ta persona cilët, studenta, realisht si qujta persona, studenta cilët tashe kanë, është viti tyri i parë, si do mësë në këtë vit pandemik, po e quja shto, kam veçdu me shku në artë, me një ku, kur bota po balla faqohet me probleme ekonomike, si do mësë artin tashe më pojet pak si në fund, të mundu ndështa me ecë ekonomikisht ma për para edhe me pozitin ma dur që me qenë sa ma prezent edhe njëtë në realje. Një porosi për këjtë ata që kam vendus me shku këtë vit në aktrim.
unë veç i kisha thani diçka, jo për mi hum shpresën, për kundra zi, kjo je bullnet që po thëmë, është një profesion që ka shumë bryla, shumë bryla ka, disot më inë atje ku duhet, po unë e thëmë që leti mos të meren ma ta. Skep, ja, okej. Okay. Po, gjithve, onë është mos të meren ma të bryla, thjesht leta mojnë drejtëpëshimin që shduhet, edhe letë nisën me realizu andrën edhe, se andrë është dritë. Për me mërinë qatë dritë, duhet mos më marë që ka tha ajë, që ka tha kë, mi dëgju ose prindë, të nga dhe prindë e ka nisën shumë të ketë që ja imponojnë fëmijët. Shko këtu se babi në ke pas aty shko dhe të, në është ajë s'ka lidhe ma të punë, o shumë keqë. Thjeshtë duhet me... Ose edhe një, shko në dukem se ma e lidhë për famra. Po, bravos. Që një shërmull shumë i mirë, në dukem se është ma e lidhë. Tash, unë e paramendo me shku në fakultet edukatës fizike, mi a zonverën një gjimnastikanti. A është më katë, që e ku më pasë rastin konkret. Që më kanë thonë, shku në fakultet edukatës fizike, si i gjatë, ti basketbol, lunë volejbol, lunë futbol, dhe në adhen, mirësh me sporte, se përmes si të mi ku më lujtë. Paramendo me shku në mi a zonverën aty. Do të kam porosia e një artist rebel është një ke zemrën tonë aty ku? Edhe mos e dëgjoj kërkon. Okej, super. Kërkon mos e dëgjoj. Se unë një komunë në Tavolin. Beli ju më sill shumë pa edukat. Një komunë në Tavolin, Faruk Begolli dhe Enver Petrovcit. Çe profa është gjallë din, para teatrit kombëtar. Le të më thotë ai nëse po ja, po gënjej. Ja, nuk e mbyllëm bisedën pa më tregu çet histori. Ju komunë, domethën kam shkuar aty, kam pa te kafe teatro, edhe as nuk i kum thona bën më ul, që nuk është edukat. Mon, qasë si andrë, qasë si ambicje, këmë posë që ju mullë, ka qenë Ismail Jumeri në tavullin, ka qenë profesor jam, Faruk Begolli, këmë thonë, unë e përdu më bo aktor. Të regom një qëka duhet me bo. Edhe di që fakim ka këshu shumë keqë, më ka thonë, a e normal ti, që ka po laj, që është ti ullë, kështu. Ta shumë falë, pro, po, po shtë andrë jam. Qëka duhet me bo më provim për nësë. E që rezultati tashmë është e si kompjut kë asë kënd, nuk e kompjut asë babën, asë nonën, asë ose ma bon familja, nuk me më hu, më ka përkrosh shumë, jashtë zakonisht, familja ka qenë shtylla e më. Ama unë nuk ju kumë do ndërës, ju kumë unë të avullin. Ke pas fatin që ke pas për krajën e familjarve, realisht, e në këtë ka. Po, definitivisht po. Se shumica që mundë dhe në mështë me pas për po, unë gjithmonë e cekë, thom, ajo pse unë jëmë sot kë ku jam, edhe që e ku marë këtë rukë, më bua këtë orë, e meriton një falinderit veçante dhe mos vdekësha pa e bu një dokumentar për lagjën ku jetoj. Për lagjën ku jetoj? Po, për arsye, sepse aty ku më pa personaje që si fëmi, shumë dollë për i pragu të shpisa, aty ku më pa lëllëj personaje. Unë për të asiguraj me jetë që aty Steven Spielberg më ardhë e bo një film. Po. Se gjenë lëllëj personaje. Ma, s'po di, para më ndët është do lagjët Napoli, zdje ke pa është një gru që gjithmonë rinë për balkona, ke pa ato gratë, e që ashtu e kena pas na një plak, ka shqit cigare me shkop, se u kone paralizume, se unë ka dollë poshtë, ti ka lëshu cigaret, ke fjallë është shumë amoti, kërë në konë fëmijën, i ka lëshu cigaret aty, t'ja ke lanë pare, t'ja ke marë cigaret, i ka ngrejt cigaret atë. E ka ndodhë veç në Itali, edhe në lagjën të. Urojmë t'je të vesh me dokumentar. Personaje pa fund. Urojmë të vesh edhe me dokumentar, me liber tonë, me shkrimet e tua, pse ju të vazhdosh edhe me çmime ndërkombëtare, ashtu si që ka shku edhe filmi, që keni pas në çmime ndërkombëtare. Po. Edhe besoj që do të kemi përsëri në studio, sepse kemi shumë çka bota e artit nuk ka fund. Faleminderit shumë edhe për ftesën, edhe sinqerisht ishte një intervistë e lezetshme. Unë në Iva këtu komë, du në Iva si në shmirë, se i qita të duhet. Qaj është edhe esenca në shmirë. E keni bo shumë bukur, si në qeve është. Falimderit shumë, falimderit. Të do është shikus me njerë pas bisedës këndshme në studio me aktorin Shkëlqim Bunjaku, ta është do të shkojmë tek një material tjetër, do të flasim për një liçen i cili për brenda një kohë shumë të shkurt, ka qenë liçeni më i madh i katërt në botë, është zhdukur, për cilin liçen e kam fjalën, ju ftoj të ndjekim me një herë tani.